Përshëndetje, jeni me mua Betim Krasniqin, ku sot I kemi përzgjedhur ushtrimet e trapezit. Vazhdojmë me përsëritjen e tretë dhe të fundit për ushtrimin e parë trapezit. Para edhe ushtrimi I parë. Shkojmë të I dyti. Vazhdojmë me ushtrimin e dytë për trapez, cilin dhe të ekzekutoj tash. Para edhe ushtrimi dytë për trapez. Shkojmë. Fillojmë me ushtrimin e tretë për trapez.
vazhdojmë edhe me tretin. Për sot përfunduam, shihemi hera të tjera në vazhdim.